Ata që e mbrojnë nuk kanë ide. Spartak Ngjila tregon dy opsione çfarë do të ndodhë me teatrin kombëtar. Avokati Spartak Ngjela thotë se teatri kombëtar ka një vlerë historike dhe duhet të bëhet muze. Avokati shpreh se Tirana ka nevojë për një teatr kombëtar që kushton më shumë se 100 milion euro dhe shtoi se teatri nuk bëhet me biznesmen. Në raport me teatrin kombëtar ka dy momente, një moment historik që teatri ka një vlerë historike. Nuk vjen si një teatr modern. Nuk vlen si një teatr modern, ai mund të qëndroj si muze. Shumë artistë të mëdhenj ishin gati në të qarë që s'kishin një sallë të denjë teatri. Kryeqyteti i Shqipërisë ka nevojë për një teatr të madh. Të gjitha regjimet e kanë pasur të merr teatrin. Nuk e di ku e kanë gjetur këta këtë projekt. Se Tirana ka nevojë për një teatr që kushton mbi 100 milion euro. Nuk bëhet teatri me biznesmen. Nëse shteti nuk ka para, do t'i drejtohet popullit, që të paguajnë për teatrin e tyre. Ndërkohë, referuar mbrojtëve të teatrit, Ngjela tha se ata nuk kanë ide, por kanë të drejtë që mbrojnë historinë e asaj salle. Këta që mbrojnë teatrin nuk kanë ide, kanë të drejtën e historisë që ka kjo sallë. Kurse projektin që pash nga fotot duhet të bëjë me konkurs botror. Unë kam pasur mendimin që teatri duhet të bëhet një muze. Kam qenë në Itali në vitet 70 dhe kam parë që niveli teatrit ton ishte shumë i madh. Është detyrë shtetërore që të bëhet muze. Nuk mund të ketë teatr me 20 milion euro, nuk është pallat. Duhet të bëhet me konkurs botror. Me arkitekt që njohim psikikën e popullit ton, Tirana ka nevojë për një teatr kombëtar dhe regjimet nuk e kanë pranuar se janë kundër lirive të individit. Duhet të bëhet një gjë madhështore, jo diçka që të prishet nesër. Nuk mund ta pranoj kurrë që kapitali privat të futet me shtetin dhe të ndërtoj teatrin dramatik, institucion që krijon bazamentin e kulturës së vërtetë të shpirtit të një populli, ka thënë Ngjela për mediat.